Po lanë të natyrave të tjera për cilat ka interes të publikut, sa land I ka gjykata themelore në pej që I takojnë korrupsionit dhe krimit të organizuar. Edhe a janë duke u trajtuar ato në bazë prioriteteve që janë përcaktuar nga Këshilli Gjyqësor I Kosovës? Po sigurisht siç deklarova edhe më lart, domethënë kuadri të strategjisë neve na obligon që mi trajtu këto raste, edhe mi dhon prioritet, edhe gjykata themelore në pej, me përgjithësi mund t'ju them se është duke I trajtuar gjitha këto raste. Përveç pengesave eventuale procedurale të cilat I ceka si më lart, nuk ka diçka ndaj vështirësi në trajtimin e këtyre rasteve. Edhe te rastet e korrupsionit po vret si shqetësim që po ngritet nga gjyqtarët, domethënë edhe cilësia e këta akuzave. Unë për momentin nuk kam ndonjë konkluzion përfundimtar që mund të jep për këtë pjesë, por kjo mund të jetë pjesë e diskutime me prokurorinë e policinë që të ardhmen, domethënë cilësia e këta akuzave të jetë më e lartë, kështu që edhe trajtimi I tyre të mos të ketë pengesa në raport me trajtimin e këtyre rasteve. Po e flisni një prej problemeve që është ngritur vazhdimisht edhe nga gjyqtarët në të kaluarën që ka të bëjë me cilësinë e akuzave. Por njëkohësisht është edhe një kritikë shumë e madhe që bëhet në raport me gjyqtarët për sa I përket politikës ndëshkimore. A ka në këtë rast dënime të shqiptuara nga gjykata themelore në pej e që janë dënime më kapitale, kisha me thonë, në këto raste të korrupsionit, sepse prokurorët ankohen vazhdimisht që krejt këta akuzat ju kalojnë krejt natyrat e tjera, por kur po vjen puna te rastet e korrupsionit, gjyqtarët nuk po kanë guxim dhe edhe pse po vërtetojnë fajësi të pandehurve, kur po shqiptohen dënimet po janë as të buta sa që thjesht nuk e arrin qëllimin e dënimit. Është diskutuar në kohën e fundit edhe në vazhdimsi, domethënë kjo pjesa politikës ndëshkimore, por unë po besoj që kohën e fundit ka ndryshime pozitive në këtë pjesë. Kur e them këtë, them për faktin se me udhëzuesin për politikën ndëshkimore të nxjerrë nga gjykata supreme, edhe pse nuk është e karakteri detyrues, besoj që nuk ka alternativë tjetër përveç respektimit ndaj këtij udhëzuesi. Unë kam qenë gjyqtar civilist edhe shpesh e tërheqi si paralele, edhe domethënë nuk ka dakordim me një pjesë të gjyqtarëve penalistë, apo në civile të kërkesat për kompenzim për kategoritë e dëmeve jo materiale, kemi një udhëzues që përcakton kriteret minimumit dhe maksimumit edhe karakteristikat e secilit rast. Edhe jo si kryetar, po edhe si gjyqtar, nëse shoh një gjyqtar që ka vendosur jashtë aty një kriter, më jap një farë dozë dyshimit pse ka vendosur ashtu. Po e shoh një vullnet të mirë nga gjeneratat e reja të gjyqtarëve që e praktikojnë domethënë udhëzuesin edhe thirrën vendimet të sanksionit që ju kanë referuar edhe udhëzuesit të gjykatës supreme. Edhe te pjesa tjetër që ndoshta eventualisht ka hezitim për arsye dhe rrethonat që I cekun edhe ata, por unë besoj që nuk ka alternativë tjetër përveç respektimit të këtij udhëzuesit. Kohën e fundit nuk ka ndonjë rast specifik që mund ta kisha përmend, për shkak se unë ka tani që 6 muaj kam marrë si kryetari I gjykatës, po është më rëndësi domethënë që lande e korrupsionit janë trajtim e sipër, domethënë janë trajtim e sipër edhe ta shohim këtë pjesën që duhet me përcjell edhe politikën ndëshkimore. Për shkak se na jemi dëshmitar që për veprën e njëjtë, në rrethonat e njëjta, dikush është dënuar me dënim me gjobë, ndërsa një gjykatë tjetër ka dënuar me burg efektiv. Ka qenë edhe aq me keq kur brenda njëjtës gjykatë një gjyqtar ka vendosur ndryshe, ndërsa gjyqtari tjetër ndryshe. Kështu që na mbetet që të ardhmen të orientohemi edhe në kolegjiumet që mbajmë me gjyqtarët të përcjellen vazhdimisht, domethënë nevojën e respektimit të këtij udhëzuesit, se nuk ka alternativë tjetër,